Munon njëri ton jetën për një sekund ke shkojten. Për një sekund. Ball vështir. Vështir ball për që ta thmi drejt me kazu, se që, ton të vogjel. Kuzhina këto dëmtu, ata aja o shkuhue, shka me bo. Kret, mu ka prish piloqit, pi uji, që asi, këtë senet, sikur që pësheni. Kret, shka kena pas, kret, u dok mi gjutë. Nuk rrua shpia hujë, ku më me rrugë shpinë të me efë një fshis, me ndrejt që të borë, me ndrejt. Jo mi barqë, me thonë bëjtë pizorët, se si shahi barqë. Edhe kom dërtu që ta, dyri kom ble, me kuzhinë, me laminatë, me dyr, me krejt që mi ka marrë kështu, s'kum pas krah, ku s'mu një mu, se i kësha jek, po s'kum pas krah, kjerët nga që për veti, unë i me ta vetë mesme su, që mi qik 7 vjeqare, edhe që shtu me, do me thonë, ta një e pas e lash, ta shtip shtë i rapë. Thank you.